Atëherë vijem tek pyetja fundit për këtë emision me cilën përgjigje pra dhe do e përmbyllëm këtë takim. Thot një televizikues, kam dëgjuar për ata personat të cilët bëjnë çdo veprim me dorën e majtë, pra janë majtak që han, shkruan dhe veprimet të caktuara bëjnë me dorën e majtë e kanë haram këtë gjë. Thot a bëj pjesë këto edhe unë pasi si fëmijë më ka shoqëruar një veprim i tillë dhe nuk është diçka që unë e dëshiroj, por që më ka mbetë shpreh. Po, është e vërtetë se janë disa persona në gjitha shoqëritë, do thotë në botë që prirën, do thotë që ti kryjnë, do thotë ato punë më elementare me dorën e majtë dhe kjo u mbetet atyre shprehi dhe nuk kanë mundësi pastaj të kthehen dhe të punojnë apo të bëjnë të njëjtat veprime me dorën e djathtë. Sikurse që është shkrimi, pastaj ushqimi, pija e kështu me radh, e kështu me radh. Nga vështrimi islam e ndaluar nuk është që ne të shkruajmë me dorën e majtë. E ndaluar është vetëm ushqimi dhe pija. Kështu që neve patjetër duhet që ta largojmë këtë shprehi, qoftë edhe me një mundim që ushqimin ta hajmë edhe ta pijmë vetëm me dorën e djathtë. Për arsye se tregohet një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në cilën i dërguari i Allahut ka qenë në një sofër me disa njerëz dhe një njeri fillon të thotë me hunger ushqim dhe han do thotë me dorën e majtë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë të haj do thotë me dorën e djathtë. Atëherë ky arsyetoi thotë nuk kam mundësi. Domthonë nuk kam mundësi me hunger me dorë djathtë, po ha me dorë majtë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hidhrohet, e çorton dhe thotë gjithsesi do të kesh mundësi që të hash me dorën e djathtë. Me një fjalë thotë e ndalon do thotë që ai ta fut ushqimin në gojë me dorën e majtë. Prandaj e domosdoshmja është që këtë shprehi ta largojmë në ushqim dhe pije. Qoftë edhe domthonë si thash pak më herët, edhe nëse mundohemi pak, po kjo është do thotë çështje kohës, qoftë një ditë, një javë apo kështu pak më shumë apo më pak, mund njeriu do thotë ta thej do thotë këtë shprehi tek e fundit nëse është mundësia dhe ta lidhim dorën e majtë deri në atë kohë që neve të mësohemi ta përdorim dorën e djathtë në mënyrë të drejtë, atëherë rikthehet apo mund të largohet kjo shprehi. Kurse për shprehi tjera, shkrimi apo marrja e gjërave tjera e kështu me radh, këto inshallah nuk ka të keqe. Nëse bëhet përdorimi i dorës së majtë. Zoti